Teksa pjesa më e madhe e dyqaneve kanë qenë të mbyllura në ditën e Kurban Bajramit. Prindrit janë detyruar që të presin me shpresë për hapjen e librarive. Një ditë përpara fillimit të vitit të ri shkollor, situata e furnizimit me libra në Shkodër vijonte problematike. Siç duket, fillimi i vitit të ri shkollor për një pjesë të nxënësve do të jetë pa libra. Dy librarit e licencuara për shitjen e teksteve shkollore kanë vendosur t'i bashkohen këtë të hënë ditës zyrtare të pushimit për Kurban Bajramin. Edhe pse prindrit janë drejtuar dyerve të tyre për blerjen e teksteve, ato kanë qenë të kyçura. Prej ditësh radhët janë refreni vetëm në këto pika të autorizuara, pasi edhe banorët nga Vau Desi dhe rrethinat duhet të udhëtojnë drejt Shkodrës për blerjen e tyre, e duke mos arritur të kryejnë punë. Fillimi i vitit shkollor po shoqërohet me vonesa në shpërndarjen e librave, si në qytet ashtu edhe në fshatra. Ky shqetësim ka mbërritur deri në Ministrinë e Arsimit, e cila ka nisur verifikimin e procedurave me shtëpive botuese dhe librerive që kanë ndërhequr kontingjentin e teksteve shkollore. Sipas disa informacioneve që kanë të bënë me këtë sektor, vonesat kanë ardhur për faktin se libra shitësit nuk mund të shesin librat pa kuponin tatimor. Për këtë ata nuk mund ta përballojnë, pasi nëse do të hapnin disa pika shitje provizore, nëse cilin për tyre duhet më parë një kasë fiskale, kostun e të cilave nuk e marrin për sipër. Rezultati është sorollatje dhe rallë deri në orët e vona të mbrëmjes për të marrë librat, sorollatje të cilat nuk janë kursyer as në një ditë feste, siç është Kurban Bajrami.